Letrat Shqipe humbën poetin Bërdhy Londo. Poeti vuante prej kohësh nga një sëmundje rënd, e cila i mori jetën në moshën 74 vjeçare. Londo i shkroi të bukurës shpirtërore. Nëse sytë tu do të kalojnë indiferente mbi këto vargje, atëherë unë do të kem vdekur, mos haro të vish në varrim. Poeti u lind në vitin 1928 në Përmet. Në fillim të viteve 70, spikati për ndjeshmërinë e thellë në vargjet e poezive. Në vitin 1975, me vëllimin Krisma dhe Trëndafila, u afirmua si ndër poetët më të mirë të brezit të tij. Filloi punë në gazetën letrare Drita, të lidhjes së shkrimtarve dhe artistëve, për t'u emëruar kryeredaktor në fund të viteve 80. Me largimin e Dritoro Agollit nga lidhja e shkrimtarve dhe artistëve, Bërdhy Londo u zgjodh kryetar. Si një poet i angazhuar, vargjet e tij pas viteve 90 reflektonin kaosin social dhe politik që kaloi vendi gjatë tranzicionit. Krimtaria e tij letrare përfshin 8 vëllime me poezi, si dhe disa romane. Për kontributin e tij në letrat shqipe është vlerësuar me çmimin Migjeni. Në çmimet kombëtare të letërsisë për vitin 2020, Londo mori vlerësim për vëllimin më të mirë poetik, Prilli i Hidhur. Londo do të kujtohet gjithmonë si poeti që i qeshi jetës përmes vargjeve të poezisë.